Hajde Kosovë! O, zoti madhe. Forza Kosova! Mendoj që Kosova sot kam i ftu 3-1 dhe fuqimisht e besoj. Po uroj që me pas sa ma shumë golla edhe me një sa ma shumë zonin e këtë dardamve që kanë me qenë sot stadion. Edhe kena ardhur ekstra veç për loj, i na konë Slovaki, pe fitores me gëzimi ma të madhë kena ardhur direkt. Pe fitores fitore, thuj. Pe fitores fitore. Ja. Inshallah jena mbotror, s'ka kur gjo ma mirë, edhe si që shka thove datë me rritë që i modhe, gëzimi maj madhë mas pavarësisë është që kja. A më falë këtyre djelmosha që i përshëndes nga zemra, që më na bojnë krenar çdo ditë. Arritja është e jashtëzakonshme. Veç nuk ka fjalë mi përshkru çfarë arritje kanë bërë këta dhe çfarë havash kanë bërë. Falë tyne jena këtu edhe për na bojnë krenar çdo ditë. Inshallah më rëzët i runë zote edhe mas pare, edhe ne veton edhe s'bashku shkujmë për para në Amerikë. Hopën fitum, na kena fitu. Forza Kosova! Besoj se do të fitojmë sot, edhe biletat për në Amerikë veç janë të rezervume, kështu që Muriqi jep 2 golla sot edhe fitojmë edhe shkojmë. Duke marrë parasysh se kemi edhe shumë sportistë të tjera si Majlinda, Nora, Gjakova, shumë të tjera, pse jo edhe në futboll. Kish me qenë shumë mirë edhe një arritje shumë e madhe për neve, edhe për vendin tonë. Jo mi bindun që me 58 vjetë mija, unë mon nuk ku me mujtë me arritë në këtë jetë, s'ku me pas ymër që Kosova me arë në këtë pozitë. Besoj që 2-1 ka me fitu Kosova, Aslani, Muriqi dhe Muslia janë lojtarë cilët mujnë me shënu. Në qoftë që kvalifikohemi sot, më mërmenë se kanë me njoftë bota edhe një 100% ma shumë Kosovën se sa kanë njoftë dhe sot. Shumë suksese fund 10 vit o zhvillu shumë futbolli Kosovës, si Kosova që shpër zhvilluat edhe futbolli që është paralel për shkojnë. I came from Istanbul together with our friends. We are 6 of us together. Both team wants to go to the World Cup in America. Kosovo is first time. If they win, they will go first time in their history. So they are really motivated and they have a good player. Turkey, it has been a long time since we were in the last World Cup. It was 24 years ago. So it's going to be a tough game. I expect a lot of goals in this match. Njerëz, sot është histori. Dhe më thonë, kjo nuk thjet. Nështë edhe 10 herë shkujna në botror, po historia shkut veç një herë. Ku do që jeni, s'ka lidhja një punë nesër asini. Dilni ku do që jeni, të festojna, të mbështesëm të artan tonë, sepse në fundit, fitofshëm, hupshëm, këta na bojnë krenar. Kështu që, të jemi bashkë të festojmë.